Pas zhvillimeve kryesore të ditës të mënyrë të shkurtuar, jemi në hapësirën e të ftuarit në studio, ku në fakt sot do të flasim për zhvillimet më të rëndësishme politike, teksa duket se fushata elektorale ka nisur pothuajse një vit përpara datës që pritet të mbahen zgjedhje parlamentare. Për të ndalur tek kjo datë, përsëri forcat politike janë të ndara, por gjitha këto çështje kam kënaqësinë të diskutojmë me ish-ministren e integrimit nga radhë Televizionit Socialiste për Integrim me zonjën Klajda Gjosha. Zonja Gjosha, faleminderit që jeni me ne në studio. Përshëndetje, është kënaqësi që ndodhem me ju. Edhe një herë tjetër, palët politike e gjenë një ngërç për të zvarritur proceset të rëndësishme. Ju propozoni 18 prillin, mazhoranca 9 majin. Çfarë do të ndodhë me datën e zgjedhjeve? Besoj që i takon Presidentit e Republikës të vendos tashmë për datën e zgjedhjeve, pavarësisht se palët kanë këmbvështrime të ndryshme. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë ka të përcaktuar qartë afatet kohore se kur mund zhvillohen zgjedhjet, ndaj mendoj se cilën do datë të vendos Presidenti i Republikës do të jetë e pranueshme nga secila palë. Ju pra nuk është se 18 prillin e keni një datë nga e cila nuk lëvizni dot, për shembull nëse Presidenti zgjedh 9 majin, zonja Gjosha? Propozimet tona mbeten thjesht në kuadër propozimesh. Është përgjegjësi e Presidentit e Republikës të vendosë për datën e zgjedhjeve. Për ne, dita më e parë për të shkuar në zgjedhje është ajo besoj më e rëndësishme edhe për qytetarët shqiptar. Ndërkohë flasim pak për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe përgatitjet që po bën për të shkuar drejt zgjedhjeve të vitit 2021. Ju sapo keni mbyllur kampin rinor në Jalë, që është bërë çdo vit, po sigurisht kësaj here i ka shërbyer edhe fushatës elektorale. Objektivat tuaja është Lëvizja Socialiste për Integrim e gatshme për të hyrë në zgjedhje dhe mbi të gjitha prisni një rezultat i cili mund të jetë i mirë apo gjithmonë mund të ketë surpriza? Ne kemi qenë në çdo moment të gatshëm për të shkuar në zgjedhje, madje kemi kërkuar prej kohësh edhe zgjedhjet e parakoshme që do duhet kishin ndodhur në Shqipëri, të paktën në këtë klimë shumë të rëndësishme në cilën ndodhet vendi, debatet e ashpra politike, shkuarja në zgjedhjet lokale të vjetshme me kandidimin e vetëm një partie, shkeljet e kushtetutës që tashmë janë haptas të bëra nga kryeministri i vendit ashtu edhe nga Partia Socialiste, të gjitha këto në fakt na kanë detyruar ne të kërkojmë zgjedhje të parakoshme dhe kemi qenë gjithmonë gati për të përballur me zgjedhje dhe për të fituar me votë. Dhe ne besojmë që viti i ardhshëm do të jetë jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm dhe do të shënojë një fitore të patjetërsueshme për opozitën edhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Për sa i përket LSI-s, ne tashmë jemi në një proces shumë të rëndësishëm për zgjedhjet në parti, duke filluar që nga kryetarët e organizatave, strukturat tona më kryesore, cilat po bëhen gati për të qenë në frontin e luftës, siç themi ne, dhe për të fituar zgjedhjet e ardhshme. Kemi disa data të rëndësishme përpara deri në zgjedhjen e kryetarit të partisë në bazë të statutit të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe më pas pikërisht pas zgjedhjes së gjithë strukturave do të kalojmë në zgjedhjen e kandidaturave që do të vinë pikërisht nga baza dhe nga konventa kombëtare e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe më pas ato emra do të filtrohen nga një le të themi panel vetingu i cili do të kryesohet nga unë, siç më ka votuar dhe kryesia e Lëvizjes Socialiste për Integrim për të filtruar kandidatët tanë. Kjo nuk është në fakt një risi për LSI-n, vetëm një risi është që tashmë do të bëhet me një grup ku të gjithë ne pra do të jemi aty për të parë dokumentacionin, por dhe për të drejtuar pyetje secilit prej kandidatëve që do të jetë pra kandidati mundshëm për zgjedhjet e ardhshme, por nuk është një risi sepse ne kemi bërë këtë që nga viti 2015 ku kemi kërkuar dëshminë e penalitetit për të gjithë kandidatët tanë edhe për këshillat bashkiak. Mos harrojmë, jo vetëm për kandidatë që kanë qenë për zgjedhjet parlamentare. Pavarësisht përpjekjeve tuaja, zonja Gjosha, Ambasada Amerikane dhe ambasadoria Yuri Kim ka dhënë mesazhe të forta gjatë këtyre ditëve duke deklaruar se partitë politike duhet të mbajnë përgjegjësi për personat që fusin në parlament. E keni ndjer ju këtë edhe si një tërheqje vëmendje ose si një tërheqje veshi, ndoshta edhe ndaj jush si një forcë njëra prej tre forcave politike? Ne i mirëpresim të gjitha qëndrimet e ambasadës amerikane, patjetër që e kuptojmë shqetësimin, sepse ka qenë një nga shqetësimet më të mëdha që ka pasur dhe opozita. Në fakt nuk është një çështje që ka prekur Lëvizjen Socialiste për Integrim. Mendoj që ka qenë një nga çështjet kryesore të Partisë Socialiste, të zgjedhurve që ka pasur në radhët e saj, të përfaqësimit të saj në parlament, dhe mendoj që është një tërheqje vëmendje e drejtë për drejtë për kryeministrin këtë radhë, kuptohet për forcat e mëdha, të cilat kanë dhe më shumë kandidatura, por edhe më shumë filtrime ndryshme që duhet ndodhin brenda partive tyre.
Përpara se të shkojmë në vitin 2021, zonja Gjosha, janë disa procese të rëndësishme të cilat ende nuk janë mbyllur. Njëra prej tyre është marrëveshja e 30 korrikut e votuar në parlament me vetëm pra votat e opozitës parlamentare dhe mazhorancës, që në një farë mënyrë ndalon koalicione dhe hap listat me 2/3. Zoti Nishani, kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ka deklaruar para pak ditësh që kjo forcë politike sidoqoftë do të shkojë vetëm me emrat e saj, pra me 140 emrat e saj në zgjedhjet e vitit 2021. Çfarë do të thotë kjo? Do donin që ju të ishit brenda një liste të përbashkët nëse nuk do të ketë koalicione me vot parlamenti dhe me vot opozite? Të gjitha këto çështje për cilat ne po flasim në këto momente, koalicion apo jo koalicion, janë teknikalitetet e zgjedhjeve. Për ne ka rëndësi data e zgjedhjeve, bërja gati për zgjedhje dhe nuk ka fare rëndësi nëse do të hyjmë në një koalicion apo të vetëm. Lëvizja Socialiste për Integrim e ka provuar të hyjë vetëm në zgjedhje, edhe atëherë kur të dyja forcat e mëdha kanë qenë kundër saj, dhe madje ju e mbani mend luftën e ashpër të 2017-s, ku gjithçka në fakt ishte kundër LSI-s. Dhe ne dhe atëherë ja dolëm. Lufta ndaj bashkëtuesve tuaj të koalicionit tani. Ne patjetër, ne në atë kohë ja dolëm edhe më mirë se sa, madje me rezultate shumë herë më të mira se sa 2013 kur ishim brenda një koalicione. Ndaj nuk na friksojnë absolutisht vendime të tilla. Patjetër qenia në një koalicion mund të lehtësonte numrat, por absolutisht nuk do të bënte, nuk do të përbënte, apo nuk do të vuloste fitore apo jo për LSI-n. LSI-ja do të shkojë në zgjedhje në cilën do mënyrë që do të vendoset dhe t'jeni të bindur që do të ketë një rezultat jashtëzakonisht shumë të mirë. Futja pa koalicione në zgjedhjet e vitit 2021 u jep mundësi forcave politike të opozitës që të bëjnë pra edhe anashkallimet e ndoshta të kalojnë edhe nga mazhoranca. Unë kam patur këtu aleat tuaj dhe të Partisë Demokratike, për shembull, njëri prej tyre është zoti Duka, i cili në mënyrë ndoshta edhe të drejtë për drejtë tha që po të ishte mundësi nuk përjashtohet edhe koalicioni me Partinë Socialiste si gjithmonë për interes të vendit, siç thoni ju forcat politike. Pra, do mëson koalicioni opozitar. Kjo është një çështje e tyre dhe gjithë secilit për të vendosur. Lëvizja Socialiste për Integrim është vendosur në krahun e saj dhe unë besoj që në këto momente opozita e bashkuar në fakt është më e bashkuar se sa kur. Mbi parime, mbi të qenurit kundër kësaj keq qeverisje, sepse vendi realisht ka degraduar në një pikë dhe ka arritur një krizë nga e cila tashmë do duhet të dalë. Dhe vetëm ne të gjithë së bashku mund ta nxjerrim vendin nga kjo krizë. Mendoj që mandati i Edi Ramës është drejt fundit, i ka orët e numëruara dhe ne bashkë do të shkojmë në zgjedhjet e 2021-shit. Unë kam bërë një pyetje zotit Ndoka që i thash çfarë ndodh nëse nuk fitoni dhe tha ne do të rrim në opozit, po nuk e din nëse ju a bëj edhe ju këtë pyetje, pra e keni menduar ndonjëherë se gjithmonë njeriu shpreson më të mirën por përgatitet për më të keqen. E keni menduar ndonjëherë nëse ky mandat i tretë që kërkon kryeministri Rama i jepet nga shqiptarët? Është e pamundur. Nuk do të ndodhë, për këtë t'jeni të bindur. Opozita e bashkuar do t'i fitojë zgjedhjet dhe kjo është e padiskutueshme. Kjo ndjehet në terren, ndjehet te votuesit. Realisht ka një pakënaqësi shumë të madhe nga votuesit e thjesht, nga bizneset në vend që sot vuajnë pafund, ju sapo dhat edhe lajmin se si renditej Shqipëria për klimën e saj ndaj biznesit, por ne t'jeni të bindur që kemi shifra për ato mijëra biznese që po mbyllen, për ato mijëra njerëz që sot mbeten të papunë, që sërish trokasin në dyert e vendeve të Bashkimit Evropian, ku edhe numri i azilkërkuesve shqiptar fatkeqësisht është në rritje, që dëmton shumë imazhin e Shqipërisë, por edhe procesin e integrimit evropian të vendit. Ka shumë çështje të cilat mund të diskutojmë, mund të rrim gjatë këtu për diskutuar për ato për cilat vuan sot Shqipëria dhe vuan ky vend dhe mendoj që ka nevojë për një ndryshim. Ky ndryshim do të vijë, ai do të jetë 2021, jeni të bindur që nuk ka një mandat të tretë për kryeministrin Rama. Zonja Gjosha, cili do të jetë roli i Lëvizjes Socialiste për Integrim e marrim në qen faktin se opozita i fiton zgjedhjet në qeverinë e nesërme. Pra, kemi të bëjmë me një forcë politike e cila dëshiron vetëm rotacionin apo i ka përpjekjet dhe ambicet e saj ndoshta nisur edhe nga e shkuara që të jetë një forcë e rëndësishme në dhe pse jo të marrë edhe poste të rëndësishme? Ne do të jemi një forcë e rëndësishme dhe këto do ta diktojnë edhe numrat, edhe votat që do të ketë Lëvizja Socialiste për Integrim. Ajo çka ne do të imponohemi patjetër është programi ynë. Dhe këtu ka disa pika të programit që janë të panegociueshme. E para, prioriteti kombëtar që është procesi i integrimit evropian, i cili unë besoj që çdo qeveri ardhshme do duhet vërë piketat, do duhet vërë disa pika mbi, për mënyrën se si do duhet vazhdoj ky proces, dialogun politik në vend,
konsensusin mbi palët, se është shumë e rëndësishme për reforma që do duhet të ndërmarrë nesër vendi, dhe unë mendoj që Lëvizja Socialiste për Integrimi ka të gjitha kapacitetet për ta vendosur këtë si pjesë të saj të parë, pra në çdo tryezë, për të mos folur pastaj për rinin, për gruan, që janë disa nga shtyllat kryesore, punësimi bazuar mbi një arsim cilësor. Për programin ton, këto realisht janë pika të cilat janë të pazëvendësueshme dhe nuk ka negocime. Zonja Gjosha, duke marrë parasysh marrëdhënien e vitit 2017 që ju keni patur bashkë me Partinë Demokratike, që siç e thatë ishin të gjithë kundër LSI-s dhe akuzat kanë qenë të forta edhe nga Partia Demokratike. Mendoni që do të humbni votues duke marrë parasysh faktin që jeni bashkuar në një koalicion, pra disa votues të 2017-s që votuan LSI-n thjesht për faktin se ishte kundër të gjithëve, tani më që jeni bërë me Partinë Demokratike, mund të ndikojë kjo edhe negativisht përveç faktit ose anës pozitive të jeni të gjithë bashkë në një koalicion dhe mund të grumbulloni më shumë vota? LSI ka një bazë shumë qëndrueshme votash, që i ka pasur që nga themelimi i saj dhe që fatmirësisht vazhdojnë të votojnë dhe të besojnë te Lëvizja Socialiste për Integrim. Nuk mendojmë që ka lëvizje të këtyre votave, përkundrazi ka shtim të saj, sepse pak najsit nga kampi i majt janë jashtëzakonisht shumë të mëdha dhe kjo e favorizon LSI në një mënyrë shumë të ndjeshme. Besoj që kjo do të ndjehet në zgjedhjet e ardhshme. Ndërkohë, nga ana tjetër duhet daleshim pak edhe tek procesi i rëndësishëm që ju bët brenda partisë suaj për vettingun, zonja Gjosha, por nga ana tjetër janë edhe deputetët e opozitës parlamentare që pjesa më e madhe edhe nga forca juaj politike që do të kandidojnë edhe ata me një sigël tjetër nuk ka rëndësi, por do të jenë përpara votuesve. Kjo do të ndihet nga ana Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse për shembull në 2017 që u konfirmuar përsëri si forcë të tretë, kishin disa figura dhe disa vota që sadopak që t'jenë sot do të rrjedhin nga logoja juaj. Në logon e LSI-s, patjetër që do të votohen edhe kandidaturat tona. Nuk ka rrjedhje votash, absolutisht jo. Ne do të mundohemi të maksimizojmë votën tonë nëpërmjet kandidaturave më të mira, përfaqësisë më të mirë që mund t'jap votuesit Lëvizja Socialiste për Integrim. Ndaj dhe filtrimi, kur flasim për vettingun, nuk do të jetë vetëm për pastrim për figurën, për integritetin e çdo individi, por edhe arsimin që ato kanë, si mund ta përfaqësojnë ato sa më mirë votuesin shqiptar në kuvendin e Shqipërisë apo dhe në qeverinë e ardhshme, njohuritë e tyre mbi komunitetin aty ku ato do të kandidojnë, pra do të jemi të fokusuar, do të jemi shumë të hapur, pra nuk do të përqendrohemi vetëm te fakti i integritetit të figurës, siç kemi parë shpesh të flitet në atë vettingun e madh që është diskutuar gjatë kësaj periudhe, por do të thellohemi edhe më shumë. Ndaj shpresojmë shumë që do të paraqesim pjesën tonë më të mirë, përfaqësuesit tanë më të mirë për zgjedhjet e ardhshme. Ndërkohë, rikthehemi edhe një herë tek çështja e koalicioneve, se ju thatë pak më parë që për ju nuk ka rëndësi nëse hyhet me apo pa koalicione, ndërkohë që Partia Demokratike ka këtë si një kusht të panegociueshëm për çështjen e koalicioneve. Edhe nëse ndalohen për ju nuk përbën problem dhe nuk do të ketë një reagim nga ana juaj si forcë politike? LSI do të shkojë në zgjedhje, kjo është e padiskutueshme. Pra nuk ka rëndësi, me apo pa koalicione? Do të shkojë në zgjedhje me ose pa koalicione, patjetër që. Zgjedhjet janë e vetmja mënyrë për t'i dhënë të drejtën qytetarëve të votojnë dhe për të shprehur zërin e tyre, besoj që kjo nuk duhet ndaluar. Ndërkohë, në 2-3 minutat e fundit të emisionit flasim pak edhe për çështjen e detit, shkurtimisht zonja Gjosha, si një diplomate e nderuar gjatë kohës që ju keni qenë si ministre e integrimit dhe sigurisht mund të jetë një prej çështjeve e cila është diskutuar edhe gjatë kohës tuaj. 12 milje që Greqia pretendon të shtrihet në detin jon, e prekin Shqipërinë dhe ka një bisedë e cila mund të ketë nisur edhe më herët, pra ose kishit edhe ju informacione kur ishit ministre e integrimit për këtë kërkesë ose për këtë lloj gjëje që kërkonte kjo forcë politike, pra që kërkonte Greqia? Unë nuk kam drejtuar Ministrinë e Jashtme në atë kohë, ka qenë zoti Bushati. Kuptohet që këto negociata kanë filluar dhe kanë qenë shumë intensive gjatë këtij 4-vjeçari, ku zoti Rama ka qeverisur i vetëm. Ka pasur një debat shumë të gjerë para 2 vitesh për negociatat që po bëheshin me Greqinë, të cilat u ndaluan përkohësisht sepse presidenti i Republikës kërkoi dhe në atë kohë që të kemi një gjykatë kushtetuese, pra të mos shkohet drejt një marrëveshje pa pasur në fakt një arbitër, një gjykatë kushtetuese. Në këto momente ku pala greke ka deklaruar zgjerimin e saj me 12 milje, unë besoj që të gjitha deklaratat tona duhet të jenë shumë të kujdesshme. E para duhet të ketë transparent nga qeveria shqiptare, çfarë është diskutuar në negociatat e mëparshme. Zoti Rama thotë që nuk ka tashmë negociata, por ka pasur në të shkuarën. Atëherë çfarë është diskutuar, çfarë është rënë dakord, deri në ç'pikë jemi të këtyre negociatave. Grupi negociator
do të vazhdoj të mbetet ai që është, do të ketë ndryshime, ka shumë çështje që sot për publikun shqiptar janë pezull dhe janë të panjohura. Dhe kjo nuk është e drejtë, sepse sado pushtet ketë zoti Rama, vërtet ai ka të gjitha pushtetet në dorë, por kjo nuk e heq atë, nuk e bën atë më pak të përgjegjshëm për të treguar transparent ndaj publikut shqiptar, ndaj opozitës dhe gjithkujt tjetër, sepse kjo është në interesin kombëtar. Mos harrojmë që këtë çështje zgjidhje në bazë të konventës ndërkombëtare për të drejtat dhe ne kemi një ligj për detin. Pra në bazë të kësaj konvente është ligji për detin, i cili qartëson mjaft mirë se si veprojnë palët. Ky ligj është krijuar pikërisht që të kemi siguri, të kemi paqe, të kemi stabilitet, por ai rregullon palët për mënyrën se si diskutohet dhe në anën diplomatike për përdorimin apo jo të 12 miljeve që vjen si kërkesë e Greqisë. Ka dhe një nen aty ku thuhet se vendet përballë njëri tjetrit, normalisht nuk i lejohet kërkesa e 12 miljeve, këto janë çështje teknike, të cilat diskutohen nga grupi negociator, vendosen nga ta, bëhet me marrëveshje, me dialog, por gjithmonë duke pasur një transparencë se çfarë po diskutohet. Sot kjo transparencë mungon, ndaj dhe pikpyetjet si nga ana jonë si opozit, po ashtu dhe nga publiku janë shumë të mëdha. Është i përjashtuar çdo lloj mundësie për një koalicion të Lëvizjes Socialiste për integrim me Partinë Socialiste pas zgjedhjeve të 2021-shit? Kjo është totalisht e përjashtuar, të jeni të qetë për këtë. Unë ju thash dhe pak më parë, ne do të shkojmë në zgjedhje gjithmonë kundër kësaj keqeverisje që ka ndodhur me. Në qoftë se ik Rama për shembull dhe Partinë Socialiste drejton dikush tjetër? Nuk flas fare me nëse, flas që ne do të shkojmë në zgjedhje kundër keqeverisjes sotme. Tani edhe një pyetje të fundit zonja Gjosha që mund të ngjaj pak si pyetje satirike, po kam dashur gjithmonë t'ua bëj ju përfaqësuesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Çfarë ndodh nëse integrohemi në Bashkimin Evropian? Ju bëheni Lëvizja Socialiste e integruar, pra çfarë ndodh me emrin e partisë? Le të integrohet Shqipëria në Bashkimin Evropian, por nuk ka problem, edhe ne do ta ndryshojmë emrin për t'ju përshtatur standardeve europiane të vendit dhe për t'ju përshtatur aktualitetit të vendit, sido që tjetë ai. Le të vi ajo ditë, unë e para do t'isha njeriu më i lumtur, ta dini qytetari parë që do të rreshtohesha pro BE-s, pro vlerave europiane, edhe uroj që kjo të ndodhë sa më shpejt për çdo qytetar shqiptar. E qartë, zonja Gjosha, faleminderit, e mbyllim kështu për ta zbutur pak edhe tensionin politik. Faleminderit dhe ju.